Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, Meridiana 19 sot i dedikohet kulturës së të ushqyerit. E ftuara e mbrëmjes së sotme është zonja Manjola Balla, nutricioniste. Zonja Balla, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridiana 19. Mirëmbrëma erdhët. Çfarë do thotë jesh një nutricioniste dhe a mund të konsiderohet ky një profesion në Shqipëri? Një nutricionist në Shqipëri është një specialist e ushqimi, ku një specialist i mirë ushqimi është në gjendje të përcaktoj një dietë e ekuilibruar në bazë të nevojave kalorike që ka çdo individ i veçantë. Fatkeqësisht, në shoqërinë tonë, këshillat e një nutricionisti nuk ndiqen ose nuk kemi vullnet për t'i ndjekur dhe nuk kemi një edukat ushqimore. Pra, ne konsumojmë shumë ushqime që na serviren vetëm nëpërmjet televizorit dhe nuk dim të konsumojmë një dietë të ekuilibruar ushqimore. Atëherë, pikërisht për të edukuar brezat të kulturat ushqyrit, a jene të mendimit se të kurrikulat shkollore të kimisë elementare, a gjykoni me vend futin një kapitulli të veçantë për përmbajtjen e lëndëve ushqyese në produktet ushqimore? Po, është shumë e domosdoshme dhe nevojshme, sepse në bazë të një edukate ushqimore, ne mund t'i shpjegojmë fëmijëve që nga 100 gram produkt ushqimor përmbahen një sasi e dur proteinash, karbohidratesh, yndyrnash. Pra, një fëmijë është në gjendje të dallojë dhe të lexojë tabelën e vlerave ushqyese të një produkti ushqimor dhe të lexojë gjithashtu dhe kalorazhin e këtyre makronutrientëve të rëndësishëm, yndyrnave, sheqernave dhe proteinave. Prandaj është shumë e rëndësishme që qysh në fëmijëri të kemi një edukat të ushqyeri. E theksoj edhe një herë tjetër, të ushqemi shëndetshëm do të thotë të ushqemi në mënyrë të ekuilibruar. Duke ushqyer në mënyrë të ekuilibruar qysh në fëmijëri, parandalojmë sëmundje shumë të rrezikshme. Të llojit? Të llojit, obezitet, sëmundje veshkash, sëmundje mëlçie, sëmundje të trurit. Jeni lauruar në Itali, pasi përfunduat me shumë sukses mësimet tek shkencat e natyrës në Tiranë. Si Shqipëria, ashtu dhe Italia, janë dy vende mesdhetare. Por sa ndikon kultura të ushqyerit mes këtyre dy vendeve? Dhe na flisni pak për shkollën italiane të nutricionizmit. Po fillojmë me konsumimin e ushqimeve, duke krahasuar me të dyja vendet. Bëjmë pjesë të dyja vendet në mesdhe, po mënyrën e ushqyerit e kemi të ndryshme. Atje ka jetë gjatësi më të madhe. Pse? Ka konsumim më të madh të perimeve, të frutave. Ka konsumim më të madh të proteinave me bazë bimore, duke limituar proteinat me bazë shtazore. Konsumohet shumë vaj ulliri, shumë i pasur në vitaminën E, që dihet nga të gjithë është një antioksidues shumë i fuqishëm. Konsumohet vera kuqe. Atje në çdo vakt konsumohet një gotë vere kuqe. Pra, ushqen shumë shëndetshëm. Duke ushqyer shumë shëndetshëm, ka një jetë gjatësi më të lartë. Ndërsa në Shqipëri ndodhe kundërta. Më falni. Ka një ushqyerje hiperproteinike. Çdo të thot kjo, në qofë se sasia rekomenduar është 1 gram për kilogram të peshës trupore, do me thënë, në qofë se një njëri në aktivitet mesatar i nevojitën 50 gram proteina, atëherë të i kalohet kjo kufi. Ju thash një dietë hiperproteinike do të thot shfaqe obeziteti, shfaqe sëmundjes veshkës, shfaqe sëmundjes mëlçive dhe në nivel cerebral. Kur duhet të bëhen dietat proteinike dhe pse? Dietat proteinike duhet të bëhen vetëm një ose dy ditë dhe në raste të veçanta kur kemi dalë mes miq dhe kemi disekuilibru komplet ushqimin ton duke konsumuar më shumë karbohidrate se sa proteina. Dhe kjo dietë duhet të për një ose dy ditë proteinike duhet të përshkruhet vetëm nga një specialist ushqimi, sepse ka pasoja shumë të rënda në organizmin ton. Prandaj
të ushqyer shëndetshëm është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse është të parandalosh sëmundjet përpara se të kurosh ato. Manjola, pse duhet të ushqehemi në mënyrë të ekuilibruar? Të ushqesh në mënyrë të ekuilibruar do të thotë të konsumojmë në tre vaktet kryesore, një pjesë proteina, një pjesë yndyrna dhe 5 pjesë karbohidrate. Do me thonë, në qofë se nevojat proteinike, ju thash dhe më përpara të një personi normal me aktivitet fizik normal, janë 50 gram proteina në ditë, atëhere, këto përpjestime, ose këto raporte të yndyrnave, sheqernave dhe karbohidrateve, duhet tjetë 50 gram proteina, 50 gram yndyrna dhe 250 gram karbohidrate. Le të dalim pak tek dy element që dikush mund të ketë me tepri. Përdorimi i kripës dhe i sheqerit, sa dëmton shëndetin ton? Përdorimi pa kriterë duhet të flas. Përdorimi pa kriterë i kripës shkakton hipertension. Pra, është më mirë të konsumojmë pak kripë. Më mirë pak, më saktë. Konsumimi i sheqernave. Duhet të limitohet konsumimi i sheqernave, sidomos i sheqernave të rafinuar. Përse themi që duhet të konsumojmë integrale, ose pse është e rëndësishme shumë fibra. Fibra ka një karakteristikë shumë të veçantë, nuk absorbohet nga organizmi i njeriut, sepse ne nuk jemi ruminant apo riportypës. Kështu që duke mos u absorbuar nga organizmi i njeriut, ne gëzojmë dy veti pozitive. Nga njëra anë, marim të gjithë ushqyesit që ndodhen atë, dhe nga anë tjetër, heqim negativitetin që mund të shkaktoj të prica e karbohidrateve, yndyrnave, sheqernave në organizmin ton, duke i nxjerrë jashtë në përmjet jashtëshitjes. Pra, rekomandohet konsumimi i 30 gram fibrave në ditë. Këto fibra gjenden në grosh, bizele, tjerëza, bishtajoret, leguminozet. Pra, rëndësia e fibrave është shumë e madhe, sepse shërben dhe për terapi dietike. Do më thënë, parandalon sëmundjet e diabetit, sëmundjet kardiovaskulare, duke thithur kolesteroli negativ dhe glukozin e tepërt në organizmin e njeriu, duke ulur glicemin në gjak. A është e vërtit, Manjola, që bishtajorët kanë bërë si shtu fasule, thjerëzat, e të tjera të këti lloj, kanë përmbajtje të tepër të lartë hekuri dhe proteinash? Kanë proteina me vlerë të mesme biologjike. Sigurisht që kanë dhe vitamina, përmbajtjen më të madhe të hekurit e marrin ke mishi kuq. Por më tepër tek perimet, duhet të kemi parasysh përmbajtjen e mineraleve, oligoelementëve, shumë të domosdoshëm për organizmin tonë. Manjola, le të flasim pak për keqëshqyerjen. Ka dy forma të keqëshqyerjes, ajo që vjen nga ekonomia e dobët e ndonjë familje, por edhe ajo që vjen nga mungesa e informacionit për piramidën e duhur ushqimore. Ata që kanë ekonomi të mirë nuk din si ta përdorin piramidën ushqimore. Pra, nuk dihet që 60% e kalorive tona ditore duhet të plotësohen nga karbohidratet, 25% duhet të plotësohet nga proteinat dhe më pak se 30% nga yndyrnat. Nuk dihet mirë nga ne që ne çdo karbohidrat duhet ta shoqërojmë me protein dhe ka pas ekzistuar një hipotezë që po të konsumojmë karbohidrate dhe proteina bashk, me njëherë do shëndoshemi. Sepse përgjigja insulinës do të ishte e me njëhershme dhe do të kishim magazinim të dhjamit në organizëm. Kjo hipotezë nuk të qëndron dhe është me baza jo shkencore, sepse konsumimi i karbohidrateve dhe i proteinave së bashku ndimon në sintezën e proteinave me ndimon e karbohidrateve, dhe gjithashtu kemi një përgjigje të insulinës më të ngadalt, duke pasur një përgjigje të insulinës më të ngadalt, kemi një tretje më të ngadalt, dhe evitojmë kështu fenomenin e urisë
Pra ndihemi më të ngopur, pra duke u shqyer në mënyrë të ekuilibruar, ne jo vetëm që ndihemi të shpërbyer në një farë mënyre, po edhe evitojmë dhe urinë. Manjola, ta shohësh piramidën ushqimore në internet duke diçka e ndërlikuar. Mund t'ja shpjegoni publikut se çfarë është në të vërtetë piramida ushqimore? Është sasia e porcioneve ushqimore që duhet të konsumojmë në ditë dhe mënyra se si duhet t'i konsumojmë këto makronutrient të ushqyeshëm. Pra, është e këshullueshme të konsumojmë, ju thash dhe njëherë, të përditshme karbohidrate, makarona, oriz, patate, të konsumojmë 4-5 herë në ditë perime, sepse janë shumë të rëndësishme në përmbajtjen e tyre në fibra. Po nëse perimet zihen në gjellë, a mund të cilësohet si perimi konsumuar apo jo? I humbet vlerat ushqyese? Jo, mund të apërdorim dhe këto, në këtë mënyrë. Të zjera? Të zjera, po duke konsumuar dhe lëngun që përfitohet nga zjerja e tyre, sepse në lëngë përmbajnë gjithë vitaminat dhe kriprat mineralet të domosdoshme. Pra, mirë që do i konsumojmë të zjera, po të marim dhe vitaminat dhe kriprat minerale nga ky ujë. Gati 50 vjetë diktaturë komuniste të dalë në një temë tjetër, gjatë së cilës ushqimi ishte i racionuar në nivellet të pabesueshme. Ishte koha e tolonit, ku një familje mund shtyen të një muaj me 1 kg ish. Sa ka ndikuar keq ushqyerja tek brezi i lindur dhe rritur në diktaturë? Ka ndikuar shumë keq, e para ka ndikuar në mos zhvillimin e fëmijëve. Ndërkohë, më fal Manjola, nëse regjia do të kishte pamje foto të asaj periudhe, do t'i lutesha të ilustronte. Imazhe vërtet rënditëse të asaj periudhe. Po, Manjola, që mund të nga thone për kequshqyerjen asaj periudhe? Në atë periudhë kemi pas mos zhvillim fëmijësh. Kemi pas keq ushqyerje proteinike, sepse në qofë se sasia e rekomanduar e proteinave për një fëmijë është 2 gram për kilogram të peshës trupore, në atë periudhë kjo sasi proteinash ka munguar. Mungon të mishi, mungon të qumshi, në produktet e qumshit, mungon të veza, mungoshin drithrat, mungoshin zarzavatet, shumë të pasura në vitamina dhe kripa minerale për rritjen dhe zhvillimin e tyre. Pse proteinat janë kaq të domosdoshme në fazën e rritjes? Sepse fëmija çdo ditë shton qeliza, shton qelizat e gjakut, shton qelizat e kockave, të muskujve. Çfarë është qeliza? Qeliza përmban protein. Pra, në fund të ditës, një fëmijë duhet të ketë më shumë të pritës proteinash, se sa ka marë në mëngjes. Ose më sakt, duhet ketë një bilans të përgjithshëm pozitiv të azotit. Në mënyrë që zhvillimet të eci normalisht. Të eci normalisht. Kjo keq ushqyerje, sillte edhe apati, tek fëmijët. Pra, një keq ushqyerje proteinike
ndikon në mos zhvillimin në tërsi të rritjes dhe zhvillimit të një fëmije normal. Ju si nutricioniste, si e gjykoni, sa dekada duhen për të rikuperuar genetikisht atë mangësi për gjysmë më shekulli keqëshqyerje që pati Shqipëria në kohën komuniste? Mendoj se problemin nuk ekziston të ekonomia në ditët e sotshme, po më tepër të mos informacioni që kemi për të marrë këto ushqime. Kështu që duhet akoma shumë punë, duhet punë serioze nga ana e mjekëve, dietologëve, për një sensibilizim më të madh të mënyrës se si duhet të ushqemi. Cila është mënyra më e mirë për të nxitur metabolizmin ton? Konsumimi 3 vakteve apo 5 deri në 6 vakteve në ditë, pasi ka teori të ndryshme në këtë drejtim? Cila është teoria e duhur? Teoria e duhur është konsumimi 5 deri në 6 vakteve në ditë. A ekziston rreziku i shëndoshjes me një konsum të lartë vaktesh? Jo. Me konsum të lartë vaktesh nuk ekziston një mundësi shëndoshje. Pse? Do mundoja ta shpjegoja me një fakt fare thjesht. Në qoftë se ne zakonisht do furnizonim makinën një herë në ditë dhe këto do ta bënim në dark për ta pasur gati të nesërmen. Por nuk do vepronim këtë mënyrë, do ta furnizonim makinën të nesërmen çdo 3 orë, nga frika për të mos mbetur në këmbë. Atëherë çdo 3 orë ne do të rivendosim të njëjtën sasi benzine, duke djegur sasinë më pashme. Kush është problemi më i madh fiziologjik i joni? Problem shumë insulin. Atëherë nga konsumimi i çdo vakteve, ne djegim ato tepricë të insulinës. Duke djegur tepricën e insulinës, nuk prodhojmë yndyrë. Trupi konsumon rezervën e yndyrës që ka, duke mos prodhuar yndyrë tjetër. Pra nuk shëndoshemi. Pas viteve 90, Manjola, dyqanet dhe supermarketet u mbushën plot. Por shqiptarët, a ishin të përgatitur teorikisht për të ushqyer mirë? Jo, pasi në një mori të madhe me bëllëk dyqanesh, asgjën e shqiptarët ushqime të duhura. Shoh që shumë familje blejnë pije të gazuara, gjëra të kësaj natyre, patatina për fëmijët, të cilët gjenden shumë në supermarket, por që nga shumë mjek, dietolog apo nutricionist konsideron si ushqime jo të shëndetshme. Po, janë ushqime jo të shëndetshme. Ushqimet, sidomos të konservuara, janë të këshullueshme vetëm konsumimi mujor i tyre dhe jo i përditshëm. Rëndojnë të gjitha në shëndetin tonë. Prandaj, ushqimet e skuqura, ushqimet e konservuara, proshutat, është e mirë që të konsumohen në muaj, jo të përditshme ose të përjafshme. Pra 12 herë në vit, një herë në muaj konsumohen. E mirë është që të limitohet. Të limitohen sa më shumë çka është e konservuar. Jemi në muajin maj, po i afrohemi stinës së nxehtë. Cilat janë këshillat që duhet ndjekur për një ushqim sa më të shëndetshëm? Të konsumojmë sa më shumë perime dhe fruta. Fruta të stinës. Duhet të ti konsumojmë në mënyrë të shumëllojshme, pak nga të gjitha. Të konsumojmë sa më shumë lëngje frutash, perime të centrifuguara. Të konsumojmë 1 litër deri në 1 litër e gjysëm ujë. Veçanarisht këtu do të theksoja konsumimin e ujit nga personat e moshës avancuar. Pse është kaq e rëndësishme? Me kalimin e moshës, stimuli i jetjes zvoglohet. Prandaj, pran vetes, personat e moshës tretë duhet të mbajnë një shishe me ujë, ku ti thon vetes që çdo 2 orë duhet të konsumojmë një gotë ujë. Gjithashtu do të rekomandoja konsumim të pjatave unike, pra pjata të plota proteina, karbohidrate, yndyrna. Nuk duhet të kalojmë rradhën thjesht me një sup në drek, sup në dark, dhe me atë kemi plotësuar nevojat tona me ushqim. Me afrimin e stinës nxehtë ju thatë që ndryshon ushqimi. Po përsa i përket pijeve të nxehta, të llojit kafe, çaj,
ose pijeve të forta alkolike, a duhet të reduktohen ato në krahasim me stilin e ftohtë? Duhet të reduktohet konsumimi i kafes, sepse kafeina stimulon hormonin e stresit. Stres do më thotë konsumimi tepër i ushqimit. Gjithashtu, konsumimi i kafes ngadalëson metabolizmin ton. Qofse një kafe konsumohet pas vakteve të ushqimit, atëherë do ndikonte në ngadalësimin e metabolizmit. Pra Manjule, Shkakton hipertension te personat që kanë probleme me hipertensionin dhe shkakton probleme tjera ke personat që vuajnë nga trakti tretës, kanë probleme me stomakun, sepse është një person i stresuar ha më shumë se një i pastresuar. Është nevojë biologjike ushqimi nën stres? varet nga individ të veçantë. Ka persona që nën stres hanë më shumë dhe ka persona që nuk konsumojnë. Është fakt fiziologjik i çdo individi. Po përsa i përket çajit, a mund ketë ndikim me stinën e nxehtë? A mund pije çaj ngrohtë, flas këtu në kulmin e vapës në muajin korrik? A shpije I dur çaj? ngrohtë është, po nuk duhet konsumohet i nxehtë. Çaji është shumë i mirë sepse është oksidant i fuqishëm, çaji jeshil njihet nga të gjithë, por nuk duhet konsumohet i nxehtë sepse rrit djersitjen. Tek piramida ushqimore, pas që ëmbëlsirat janë ato që duhet të përdoren më pak, ishin pikërisht maja e piramidës. Por me afrimin e stinës nxehtë, akullore bëhen një ëmbëlsirë mjaft e preferuar. Përdorimi i tepruar i akullore, sa mund të shkaktojnë pipesh, qofte për një periudhë të caktuar pak mujore. Ke persona që kanë probleme me peshën, po, shkakton. E para, konsumimi tepër të akulloreve nuk duhet ndodhë, sepse për shkak të ftojes, së me njëherëshme mund të kemi një kongestion të mundshëm në organizmin tonë. Gjithashtu, dihet që ke akulloreja kemi sheqer të tavoline, pra, kemi rritje të me njëherëshme të glicemisë. Është mirë të konsumohet sheqerë, po në kufit të lejuar. Manjola, kam përshtypjen se me afrimin e stinës nxehtë, shumë personi janë plazh, jo të gjithë i kanë mundësitë për të drekuar në restorant, kam përshtypjen se shtohet përdorimi i fast foodve. Por, a është e vërtetë se vaj për skuqe që nuk ndërrohet, na dëmton rënd shëndetin? Sigurisht që dëmton sepse toksifikon gjithë organizmin ton. Ndodh hidrogenizim i yndyrnave të ngopura, që do të thotë helm në organizmin tonë. Gjithashtu nga konsumimi fast foodeve, ne nuk kemi parasysh që mbas mishit që gjendet në këto fast foode, fshihet përmbajtja e madhe e yndyrës. Kudo flitet në botë për dobitë e jashtëzakonshme që ka omega 3. Cilat janë vetitë e saj çuditëbërëse dhe në cilat ushqime gjendet më me shumicë? Më me shumicë gjendet në produktet e peshkut. Quhen acide yndyrore të pangopura. Janë shumë të rëndësishme sepse luftojnë sëmundjet kardiovaskulare. Pra ulin sasinë e kolesterolit të keq në gjak. Dalin tek një temë e prekshme, besoj më shumë prek meshkujt, po alkooli është i dobishëm nëse konsumohet në masën e duhur dhe nëse po, cila është kjo masë? Rekomandohet konsumimi një gote verë gjatë vakteve kryesore. Ju thashë dhe më pak më para, është një antioksidant i fuqishëm. Vetëm dhe kjo sasi duhet jetë në normat e lejuara. Ndoshta termi antioksidant është shumë shkencor, duke se do thotë që lufton plakën, është e vërtetë? Po, sigurisht që po, është eliminimi i skorjeve metabolike nga organizmi. A është e vërtetë që me afrimin e stinës nxehtë ne me një fjalë kur themi ne konsumatori duhet të eliminojë ato pijet me gradacion të lartë alkolik. Sigurisht që po. Ku ta gjejmë ushqimin? Çfarë lloj pijesh mund të konsumoj në mënyrë që mos të dëmtoj shëndetin në stinën e nxehtë? Në qofë se ka shumë të domosdoshme, konsumimi një birre me nivel të ullët alkolik. Po bira jo alkolike. Sigurisht që është rekomandoshme.
poshtë vështirë për të konsumuar, besoj, pasi nuk e pranojnë, thonë që nuk ka shi apo jo. Ajo është problemi tyre. Zonja Balla, kemi rritur në fund të bisedës sonë, çfarë keni për të shtuar ose çfarë mesazhi keni për të dhënë për konsumatorin? Do të dëshiroja të jepja këtë mesazh. Duhet të ushqemi në mënyrë të ekuilibruar. Pse? Të ushqemi në mënyrë të ekuilibruar do të thotë të kemi energji për të përballuar jetën tonë të përditshme. Të ushqemi shëndetshëm do të thotë të kemi gjatësi, por ajo që është më rëndësishme, të jetojmë sa më gjatë, por në mënyrë cilësore. Sepse do të ishte dënimi më i madh i jetës tonë, në qoftë se zjatja jetës tonë do bëjë me ndihmën e medikamenteve mjekësore. Pra një ushqim i shëndetshëm na lejon një jetë gjatësi me cilësi. Unë të falenderoj, zonja Balla, që ishit pjesë e Meridianën 18. Faleminderit ju dhe për temën që kishit zgjedhur. Të nderuar teleshikues, me zonjën nutricionisten Manjola Balla, e kemi mbyllur këtu edicionin e sotëm të Meridianën 18. Do të rishihemi sërish të dielën e ardhshme. Deri atëherë, miru pas.